Dita e liqenit të Shkodrës këtë vit erdhi përmes një panajiri të gastronomisë dhe produkteve artizanale, në qendër të shirokës banor të zonës dhe biznese, promovuan traditat dhe veçantat e gatimit, ku mbizotruan produktet e peshkut, specialitetit tavës së krapit, e deri tek punimet e artizanve që ruajnë një traditë shumë vjeçare. U përzgjoll kjo formë për të nxitur zhvillimin e turizmit, duke i dhënë mundësi Shkodrës të konkurrojë më gjerëse brenda territorit edhe me vendet e rajonit. Nga deti në mal edhe një liqen për tunal. Sot jemi në nal në liqenin e Shkodrës, pra në Shirok, për me promovu bukuritë natyrore, kulturore, traditën, artizanatin, me gjitha gastronominë, pra kulinarinë e restoranteve të kësaj zone që shquhen. Edhe për promovu këto vlerat tona, edhe t'i bëjmë elemente që të sjellin edhe të tërheqin sa më tepër turizëm në vendin tonë. Ky është qëllimi. Është pjesë e një e tre projekteve, pra Velipoja, Shiroka ose liqeni Shkodrës edhe Thethi, e cila është etapa e tretë. Kemi gjykuar që këtë vit ta promovojnë vendin tonë përmes sensibilizimit dhe përmes fushatave tona promocionale që shkojnë për te i Shkodrës. Duke trokit në zemrën, në mendjen, në dëshirën, në ëndrrën, edhe atyre që nuk janë nga Shkodra, apo edhe të tjerëve që janë në qytetet e tjera të Shqipërisë, jashtë saj, në treva shqiptare, por edhe ndërkombëtare, ku jetojnë njerëz që do donin të vinin ta vizitonin këtë vend. Por Shiroka ka nevojë që paralelisht me të tilla promovime të ketë investime dhe vëmendje, pasi sot ajo vuan nga papastërtitë e mungesa e shërbimeve bazike. Ujrat e liçenit nuk shfrytëzohen dhe të gjitha institucionet, qendrore apo lokale, vetëm kanë heshtur përballë degradimit që ajo ka. Pushë shqiptar që do sjellë të mërkurën një material të zgjeruar mbi këtë organizim, por edhe problematikat e investimet për të cilat ka sot nevojë Shirok Zogaj.